Pra, NATO-ja ka përgatitur të gjithë skenarët e mundshëm, të gjithë planet e mbrojtjes dhe i ka vënë mbi tavolinë. Dhe në këtë rast konkret që ne jemi këtu, ajo po zhvillon një nga stërvitjet më të mëdha në këto dekada, Standfast Defender 2024, me kapacitet të jashtëzakonshme, me mbi 90.000 trupa, me avion, me aeroplan bazë, destroyer, me dron, Pra nuk është rastësi dhe kjo stërvitje në këtë kohë. Të gjitha, pra kjo stërvitje është një mesazh shumë i qartë që jepet jo vetëm Rusisë, por që jepet edhe Serbisë nëpërmjet kësaj. Dhe kjo në vetvete ka si qëllim ridislokimin e forcave të mjeteve nga porti Atlantikut, pra nga Amerika, e Veriut për të ardhur në Europë dhe për të treguar gatishmërinë dhe forcën se sa e aftë është kjo aleancë që të shërbej në një kohë sa më të shkurt, pra për të mbrojtë të gjithë territorin e kësaj hapësire, çdo centimetër katror të aleancës Atlantikut, pra të Amerikës, Kanadas dhe të 29 vendeve anëtare të që janë bashkimitë evropian të Europës. Dhe në këtë kuadër sigurisht forca sot luftarake, forca aktive e vendeve anëtare të NATO-s, së bashku me Shtetet Bashkuara të Amerikës, Kanadën dhe të gjitha 31 shtetet është mbi 3.5 milion ushtar aktiv, pa, që janë të disponueshëm dhe të gatshëm për të vepruar në çdo kohë. Ktu po punohet edhe për konceptin edhe për rezervist, të cilin janë mbi 187.000 forca rezerviste të Amerikës, janë të gatshme për të vepruar dhe për të bëjë ndërlidhje e ndërthurje midis sa më mirë midis pjesës civile dhe asaj ushtarake, ose midis pjesës ushtarake dhe asaj civile për të krijuar urat e komunikimit dhe për të treguar gatishmërinë për të përgjigjur një situatë sa më të mundshme. Hipotetike. Por sa i përket forcave aktive, në pra duhet të ketë ushtresh shqiptare forcave aktive. Mund të thoj që kjo është ushtarakët mund të kenë shumë dëshira. Sigurisht që ata kanë përtyrë që të bëjmë plane, që të sa më të argumentuara, sa më të studiuara, por vendimet në fund fare i merr politika. Ishte politika jo që mori vendim që në vitin 2004, besoj në rrasë mos gabohem, në atë periud, që ushtresh shqiptare kalin nga ushtri aktive të kalin profesioniste. Sigurisht që ka anë pozitive, ka dhe anë negative, por që besoj i trajton, i takoj një momenti më të gjerë, më të pra të dytë, që në rrasë do të fokusohemi dhe duke diskutu dhe me kolegë, me analistë, për të pa ku janë avantajet dhe disavantajet e kësaj. Por në vetë vete nuk është asë, shka qenë asë pak gabuar që ne kemi pas ushtar aktiv. Edhe që të kemi për sëri nuk përbën në rezikë. Por duhet të ndihemi të kërcënuar, të rezikuar, duhet jemi në gjendje gatishmërie për ballë një agresori potencial, apo edhe hipotetikisht pse jo ta kemi në gjendje aktive një ushtri edhe me të rinë sot, se tjetër. Nuk e di nëse qasja ndaj ushtrisë është e njëjta me kalimin e viteve. Tani ne duhet jemi të gatshëm në çdo moment dhe duhet kemi forcën aktive dhe forcën rezerviste për të përballuar çdo eventualitet.